on my mind. I guess I don't like na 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 na. Of the discotheque, c'est qu'on fixe. Alcazar, regarde, hein? Alcazar. Crying at the discotheque. I got a feeling that I just, I can't erase. It's like, who's gonna save the world, guys? Swedish House Mafia. La armonia, una cosa stressosa. Il ritmo fa cacare. 800 battute tutte uguali, che ho un orecchio. Mamma mia, e dai, raga, avete rotto il cazzo. Ma lui. Ma una cosa. Sono andato. Io le
Hai de plasă în piele. Mamma mia, è pasta sta canzone, vedevo. Sì che lei abbiamo capito, abbiamo capito, sì che lei abbiamo un testo ricco di emozioni e di concetti, cioè texto un complesso. Sì che lei, sì che lei, 400 pesetti. 3 minuti a consecutivo, due canzoni, un gastresi. Bravo, questo è l'ultimo milione di campana. What is it? Perché c'è un'altra? Vedo un uomo smalto. Come dico la bomba? What is it? Allora, ci devi vedere tutto io. Ma per lei, quando ti sei tu con una cimon. Se per lei, quando vuoi un giorno, c'è una camperata. Mercom, mercom, mercom. Se che mi coffio. Wow, wow, nuk mundem. Gafat, vërtet. Kam një gjë zëra në këtë shtëpi. Si janë ca zëra kështu? Si janë ca zëra që i ngjojmë për dall. Të dëgjoj gjë. Fantastik. Ne më gjë. Jeni alar. Kështu është kur tregon histori me gjë. Hajde të gatuaj. Do gatuaj to? A doje mbylli me ai më si. Me ka gjë. Na vëre. Si për lejti propio të da regullimi në një gjithjetër propio në kanzoni shpegore që lësë lësë kanzoni orrenda a ju shkete ashe lame të gëtare ju ma jo ka kongë Porto sa dush. Lisën e ka njësh dhe ka interpretuar shumë e plu, po mua më shqetëson shumë kjo fakt i kjo... Kjo konga për shumë është... Të merë. Të gru. Stresëme. Po të të stresohesh për të të merë. Që të merë shumë. Që i kam përse këtë. Lisën nga i filmi këshu... Bionë se tani... U bërë për dilek. Bionë se kur vendosët përstej Mileti. Bionë se të eshtë dhe... Mileti qas do... Nga karriere e staj muzikore. Mileti është prenda që vetë Milet, se ndryshë e do të kujnë anjë tjetër. Së më qudit mua kjo gjëja. Por dhe se e përqe publiku të e kështejnë gjithë më këtë muzika të më nështë e kongë e mirë. Shumë mirë. O, o Dionis, është një qështje shumë. Dhe ta ka kap miliona të kime, kongë e mirë. A more po. Se ne ka me shie kjo punë. Me shie pra. Po si s'ke vap, o Gloria. Unë me fakt opinionin tim shpreja. Ua sa vap. Gjithë kjo vap. Ua sa vap. Dhe stresu. Sirin me dzeza je. Ajo që baroj tani.